Nderuara kryetare, të nderuar kolegë, të dashur qytetarë, një moment shumë i rëndësishëm ky, ku ka debate nga më të ndryshmet, ku shqetësimet janë edhe nga më të ndryshmet, por ama vjen mbas një kalvari relativisht gjatë. Unë jam dhe kam qenë antare Komisionit Reformës Zgjedhore që nga viti 2015 afërsisht. Sa herë mbarojnë zgjedhjet, ne fillojmë një komision të reformës zgjedhore për të adresuar gjithë problematikat, apo të gjitha rekomandimet ose beodirit, apo synojmë edhe përmirësimin e kodit zgjedhor, me qëllimin e përbashkët për të patur zgjedhje të lira të ndeshme dhe që plotësojnë të gjitha standardet. Ndërkohë, duam apo s'duam, problematikat tuaja të nderuar kolegë të opozitës, na kanë sjellë në këtë pikë sot. Që mund themi që po, arritëm konsensus për të adresuar vendimet e gjykatës kushtetuese, që është një moment që tregon që vullneti për të arritur konsensusit, tregon dhe pjekuri, por edhe maturi nga gjitha palët për të patur zgjedhjet, si pas standart apo dhe për të adresuar vendimet e gjykatës kushtetuese, por në anën tjetër është keqardhje madhe, që jo për fajin ton, për problematika tuaja të brëndshme, ne nuk ja dolëm që të kemi një reform të plot zgjedhore, të mos arrim të adresojmë rekomandimet ose beodiri. I dëgjova me vëmendje shqetësimet që ngren kolegët. A është momenti duhur që të kemi këtë ndryshim të sistemit? A është sistemi i duhur? A i bën deputetët më të përgjithshëm sistemi i hapur, apo i bën më pak të përgjithshëm 1/3 e mbyllura dhe 2/3 e hapura? A i bën zgjedhjet më të ndershme, më të lira dhe ka më transparentë proceset zgjedhore duke qenë sistemi i hapur, apo duke qenë sistemi pjesërisht i mbyllur? Unë besoj që nuk i zgjidh sistemi këto pikpyetje. Sepse dëgjova dhe kolegët që flasin, jo po vjedhja e votës, nuk të bën vota e vjedhur deputet të ndëruar kolegë. Dhe ata që ngren shqetësimin. Jo, nuk të bën deputet, as sistemi mbyllur, as sistemi hapur, as me vot preferenciale, as pjese sigurt, nuk të bën. I nderuar kolegë që gjatë gjithë kohës sa e flitet për vjedhje të ndizet shpirti dhe të vjen zëri. Deputet të bën subjekti politik ku aderon, ku ndan dhe beson në vlera të përbashta, të vë emrin, por deputet të bëjnë qytetarët ku shkon atje, komunikon me ta, të votojnë dhe jetë deputet. Nuk të bën ajo që ngritet shqetësime deri më tani. Nëse i vëm pikpyetje vetes kush është sistemi më i mirë. Sistemet janë të ndryshme, mund fillojmë të kemi debate pafund. Por apo respektojmë gjykatën kushtetuese, apo respektojmë kushtetutën e Shqipërisë me këto ndryshime po. I dëgjova me shumë vëmendje faktin pse jemi në këtë pikë dhe çfarë po bëjmë e çfarë duam të kapim. Nuk kapet nga asnjëra palë sistemi duke bërë këtë që po bëjmë. Shumë prej nesh janë deputet që nga sistemi më parshëm, ca të tjerë e provuan dhe votën preferenciale, kemi deputet që dalin në përbanaqe që dhe 500 vota nuk i kanë marë dhe flasin që ata duan t'jenë alternativa e këti vëndi. Nuk e di kush është alternativa. Alternativë bësh momentin që kejnë program, që flet me votuesit, shkon atje të votojnë, dhe më pas vjen këtu dhe ushtron detyrën tënde. A ka problematika të ndryshme në mënyrën se si duhet jetë lista dhe se si vendoset lista apo renditja në listë të deputetëve, kjo është çështje demokracisë brendshme të partive. Shumë prej nesh mund të kenë mbështetje, shumë të tjerë nuk kanë. Por ama kjo është çështje e partive, nuk është çështje e sistemit. Ndërkohë në anën tjetër, një gjë është fare thjesht. U diskutua shpesh marim Tiranën si mënyrë për të folur për numrin e mandateve. Dhe thuhet nga 36 mandate, 1/3 e mbyllur, 2/3 e hapura, 12 me 12 të nderuar. Pjesa më e madhe prej jush ka dhe eksperiencë të gjatë. Votohet një subjekti politik, shikohet sa vota merë subjekti,
llogariten mandatet për subjekt. Pasaj kalojmë tek 1/3 e mbyllur renditen e vijojmë te të tjerat. Kështu që këto janë shqetësime që nuk qëndrojnë, nuk qëndrojnë. Votohet subjekti politik, pastaj votohet dhe individi. Kështu që nuk qëndrojnë. A do donte një pjesë të ishim me sistem të hapur që të shikohet, të përballeshim me njëri tjetrin? Mund ishte edhe ide. Po a ndihmon kjo në vende si vendi jon, ku ka nevojë për konsolidim, qoftë qeverisës, qoftë edhe pjesës së demokracisë? Nuk besoj. Madje edhe meqense sa herë duam tundim flamurin e OSBE-u Dirit, asnjëri nuk e ka rekomanduar të ndryshohet sistemi, të bëhet i hapur. Përkundrazi. Unë besoj që me këto ndryshime ne mund të arrijmë së pari të zbatojmë ato që janë